Përshëndetje, quhem Flogerta Doja, kam bëruar studimet bachelor dhe master në Departamentin e Shkencave Islame. Në vitin e dytë master u punësova si koordinatore pranë Fakultetit të Shkencave Humane. Gjatë periudhës së studimeve kam marr pjesë në praktika studentore të organizuara brenda dhe jashtë Shqipërisë. Për të gjithë maturantët që dëshirojnë të fillojnë njohuritë e tyre në shkenca islame, departamenti ynë është mundësia më e mirë me një staf të përkushtuar dhe mjaft të përgatitur për ecurinë tuaj drejt karrierës.